Marigona në një ndeshjet vetëm, pra nuk përflasme në një 2-3 ndeshje apo 4-5 ndeshje, por vetëm në një ndeshje ka shënuar hiq me pak se 116 pikë. Pra, diçka e jashtëzakonshme e ku e tërë skuadra, pra, ku Lunte Marigona kanë shënuar vetëm 10 pikë, kurse vetëm Marigona ka shënuar 116 pikë, e kjo ka ndodhur ndaj ndeshjes me Vushtrin. Marigona, faleminderit shumë që i ardhë pra pjesë emisionit tonë, edhe, po ashtu po du me kalu të pyetja parë, sa ka qenë zërë mjë dhonë 116 pikë për ndaj një ndeshje. Fillimisht faleminderit për ftesën edhe për hapësirën që ma keni dhonë edhe me ardhë dhe me shfaqë titullin para juve. E vështirë nuk ka qenë realisht për shkak që krejt ekipi u mobilizu edhe luiti për mu, kështu që ka qenë diçka rasore që ka fillu, jo diçka planifikume. Filloa me e pik, kisha saktësi prej çdo gjutjeve edhe e mendova me bo diçka realisht që me majtë men për karierën tem si sportiste. Kur përdu me kalu të ke pjesa rekordit, fakt dje ka qenë dita butrore, pra në fakt sportistëve të zhvillum, pra që zhvillohen sidomos tek pjesa e femrave kur ka njësë pra me masivizimin e sportit. E njona prej rekorderve që ende mbahet dhe do të mbahet me në gjatë, jetë ti pra, e cila pra në kuadrët e basketbolit kishë nuar 116 pikë. Kjo që nuk është arritur as tek meshkujt, edhe pse Granit Rukova ka shënuar në ndeshjen me skuadrën përballë Mitrovicës, por ka shënuar vetëm 110 pikë, por që ti ajo që mban pra rekordin 116 pikë. Sa duhet me qenë efikasiteti pra, qa që sakë që me shënu kaq shumë pikë brenda një ndeshje? Por realisht, aksioni nuk duhet më përfundu mbrana 24 sekundave, por duhet më përfundu shumë a herët. Për shkak që ti me mri, çdo herë që mrena aksionit me jep pik dy fesh. Efikasitetin është ta duhet me qenë 98%, 97%, për shkak që për mu mri ajo shifër, për realisht që a bëdu me cikë është që nuk kom lujt 40 minuta, kom lujt 35 minuta, dhe më thonë një mdallë 5 minuta para se me përfundu ndesh, a se realisht kam mendu që i kom bo 120 pik, për realisht në mbledhen e pikve nuk u kone sakt, edhe më dalë me 116 pikë, se qëllimi ka qenë 120 pikë me bo në total. A e rep i shmam kur pas në dishtë dhe kuptuar që kishin uar vetin vetëm 116 pikë? Jo, as pak, jo, as pak hes, jo.